Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Derisa kanë mbetur edhe 10 ditë deri në përmbyllje të procesit të regjistrimit të popullsisë, Agjencia e Statistikave ka publikuar numrin e të regjistruarve. Sipas agjencisë, deri tash janë regjistruar mbi 1.200.000 qytetarë. Drejtuesit e ASK-s kanë thënë se regjistrimi po shkon sipas planit. Sipas tyre, edhe komunitetet janë duke marrë pjesë në këtë proces. Në disa komuna në veri nga serbët ka ende hezitim, por një pjesë e tyre po regjistrohet. Deri më tani po e shini, dhe thonë danat, nga dita e djeshme, janë regjistruar mbi 1.200.000 banor. Në gjitha komunat e Kosovës ka regjistrim. Gjitha komunitetet janë duke marrë pjesë. Në disa komuna në veri, nga komuniteti sërb, ka ende një hezitim, por ka edhe një regjistrim në anën tjetër nga ky komunitet në pjesën veriore nga komuniteti sërb. Një pjesë e tyre janë duke regjistruar dhe besojmë këto ditë që kanë mbetën të regjistruan një pjesë që ka shprej gatishmëri për më regjistruar. Po e përsëris ka një hezitim atje nga komuniteti sërb, po një pjesë është duke u regjistruar. Ministria e Punëve të Brendshme ka nxjerr vendimin që mundëson kalimin nga patentë shofer të lëshuar nga institucionet jo legale serbe në Kosovë në ato zyrtare të lëshuara nga institucionet të Republikës së Kosovës. Me këtë, sipas MPB-s, mundësohet regjistrimi më i lehtë dhe praktik i automjeteve dhe se ky proces nuk kërkon përsëritje të dhënjes së provimit të patentë shoferit, por vetëm aplikim të cilin çdo të secili qytetar duhet që ta dorëzojë në qendrën për pajisje me dokumente. Vendimi hyn në fuqi me datën 9 maj dhe është valid deri me datën 9 gusht të këtij viti. Emisari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka njoftuar se ka pasur një takim produktiv me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, dhe se kanë diskutuar për tema të thella, duke shtuar se pret biseda të tjera për ta pasuruar qëndrimin atje. Dy emisarët së shpejti do të largohen nga detyrat e tyre. Lajçak pritet të vazhdojë detyrën e ambasadorit të Bashkimit Evropian në Zvicër, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit ka njoftuar se për pak javë Escobar do të marrë detyrë të re. E në Strasburg, sot pritet të takohen zëvëndës ministrat i jashtëm të vendeve antare të Këshillit të Evropës. Si pas njoftimit në faqen e Këshillit të Evropës, zëvëndës ministrat do të përgatisin agendën për takimin e Komitetit të Ministrave që mbahet me datën 16 dhe 17 maj. Në postimin e ti në platformen X, kryeministri Kurti takimin me ambasadorët e Quintit e ka lidhur pikërisht me takimin në Strasburg. Prezidentja Vjosa Osmani ka takuar në Texas presidentin e liberist Joseph Boakai, me të cilin kanë biseduar për thellimin e bashkëpunimit bilateral në fushat të interesit të përbashkët. Kujtojmë se presidentja Osmani po qëndron në SBA me ftesë të qeverisë amerikane, respektivisht të korporatës së sfidave të mjeveqarit. Gjatë kësaj vizite, Osmani do të marrë pjesë në samitin SBA Afrikë në kuadrë të cilit do të mbajë fjalim, si dhe do të zhvilloj takime me homologë nga disa vende afrikane. Kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim komandantin e Forcës së Sigurisë së Kosovës Bashkim Jashari, me cilin kanë diskutuar mbi zgjerimin e ushtrisë dhe të arriturat e deri tanishme. Kurti ka shkruar në rrjetin social Facebook se buxheti 2 fishuar, armatimi 3 fishuar dhe 4 fishimi i trajnimeve është rruga e sigur drejt NATO-s. Qeveria e Kosovës pati njoftuar se në vitin 2023, buxheti i PSK-s është rritur për 100%, nga 102 milion në 204 milion euro. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për Ekonomi dhe Investime, kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje bizneseve që ta forcojnë edhe më tej bashkëpunimin me qeverinë. Duke krijuar mundësi të vlefshme punësimi, ne përmirësojmë mirëqenien e qytetarëve tonë. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me fitimet, ka të bëjë me njerëzit. U bëj thirrje bizneseve tona më konkurruese, shoqatave të biznesit dhe
projekteve të financuara nga donatorët që të vazhdojnë e forcojnë edhe më tej bashkëpunimin me qeverinë e Republikës Kosovës. Së bashku ne mund zhvillojmë plane strategjike dhe operacionale që rrisin investimet e huaja direkte, eksportet dhe nxisin zhvillimin efektiv të biznesit. Javën e kaluar e inauguruam programin kompakt të korporatës së sfidës së mijëvjeçarit MCC, një projekt historik në të njëjtën kohë avangard në sektorin e energjisë në vlerë prej 236.7 milion euro, prej tyre 202 milion dollar grant nga qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kurse pjesa tjetër bashkëfinancim nga qeveria e Republikës Kosovës. Ky projekt do të bëjë Kosovën shtetin me kapacitetin më të madh të baterive për kokë banori në botë. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kujtuar heroin e kombit Bahri Fazliu në përvjetorin e rënjes. Haradinaj ka thënë se Bahriu ishte trim e i vendosur deri në vetmuhim. Bahri Fazliu është njëri prej figurave më të ndritura të lëvizjes kombëtare për qlirimin e Kosovës. Trim, guximtar e i vendosur deri në vetmuhim. Bahri Fazliu, 26 vjet më parë, fitoi përjetësinë duke u bërë shembull për rinin shqiptare se si duhet atdheu dhe se si sakrifikohet për të, ka thënë Haradinaj. Do të flasim tani për Festivalin Evropian të Këngës Eurosong 2024. Sot, në Malmo të Suedis, nis nata e pare festivalit. Në këtë edicion, Shqipërinë përfaqëson këngëtarja Besa Kokdhima, e cila do të prezantohet me këngën Titan. Ajo ka marrë besimin e publikut në festivalin e 62 të këngës në RTSH për të përfaqësuar Shqipërinë në edicionin e 68 të Eurovisionit. Eurovision 2024 do të transmetohet drejt për drejt edhe në RTK me datën 7, 9 dhe 11 maj nga ora 21. Vetëm pak orë në ndajnë nga spektakli gjigandi këngës Eurovision 2024, i cili mbledh artistët nga e gjithë Europa. Konkursi i këtij viti do të mbahet në Malmo të Suedis me dy gjysmë finale në 7 dhe 9 maj. Artistët pjesëmarrës, siç e do tradita, kanë bërë dhe paradën e tyre në tapetin turkez. Shqipëria do të performojë natën e dytë të gjysmë finales së Eurovision 2024, ku pas hedhjes së shortit është përcaktuar se do të jetë e 6-ta në radhë të njëjtë në 9 maj. Besa Kokdhima do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision 2024 me këngën Titan. Përfaqësimi i Besës në këtë kompeticion ka marrë një vëmendje të veçantë. E kanë cilësuar si një performancë dinjitoze, Besën me një vokal shumë të mirë, me një mesazh shumë bukur që nga provat që janë realizuar deri më tash duket që gjithçka është perfekt. Për sa i përket votimit në Eurovision, Andri Xhahu tregon detajet. Votimi është shumë i rëndësishëm për arsye se nga gjysmë finalja, 10 finalistët vlerësohet pikërisht nga vota e publikut. Votohet në dy forma, njerëzit apo shqiptarët të cilët ndodhen në shtetet që janë në garë në natën e dytë gjysmë finale mund votojnë me kodin 02 në numrat e telefonit vendosur në dispozicion nga shteti ku ata jetojnë, nga vendet pjesëmarrëse. Ndërsa të gjithë shqiptarët që ndodhen kudo nëpër botë, tani është votimi Rest of the World, pra pjesa tjetër e botës ku mund votohet online 24 orë përpara çelët votimi i online-it në sc.vote, ku mund të votohet për Shqipërinë deri në 20 herë nga çdo vend i botës. Eurovision 2024 do të transmetohet drejt për drejt në radio televizionin shqiptar. Vetëm 16 shtete do të zgjidhen nga dy gjysmë finalet për të vijuar më pas në finalen e madhe që do të zhvillohet në 11 maj. Ushtria izraelite merr nën kontroll kalimin kryesor të Rafas nga Gaza në Egjipt. Ushtria izraelite mori kontrollin e kalimit kufitar në Rafa mes Gazës dhe Egjiptit të martën, duke u futur në qytetin jugor të Gazës pas një nate sulmesh ajrore, ndërsa bisedohej për një marrëveshje armpushimi. Grupi militant palestinez Hamas tha të hënën vonë se ishte pajtuar për një propozim armpushimi 7 muaj pas luftës që ka shtyrë më shumë se 1 milion palestinez në jug të Gazës. Por Izraeli tha se kushtet nuk i përmbushin kërkesat e tyre dhe nisi operacionin ushtarak në Rafa.
Tanket dhe aeroplanet izraelit goditën disa zona dhe shtëpi gjatë natës duke vrarë 20 palestinez dhe duke plagosur disa të tjerë, njoftuan zyrtarët shëndetësor palestinez. Okupimi izraelit i ka dënuar me vdekje banorët e Ripit pas mbylljes së pikës kufitare në Rafa, ka thënë Hisham Edvan, zëdhënës i autoritetit të kalimit kufitar të Gazës. Izraeli ka kërcënuar se do të nisë një inkursion të madh në Rafa për të cilin thot se strehon mira luftëtar të Hamasit dhe potencialisht dhjetra pengje, pasi fitoria sipas Izraelit është e pamundur nëse nuk merret Rafa. Shtetet e Bashkuara i kanë bërë presion Izraelit që të mos nisë një fushatë ushtarake në Rafa përderisa nuk harton një plan humanitar për palestinezët që strehohen atje, të cilin Washingtoni thot se ende nuk e ka parë, por Izraeli tha se shumica dërmues se njerëzve ishin evakuar nga zona e operacioneve ushtarake. Palestinezët u udhëzuan nga mesazhet me tekst, telefonata dhe fletushkat për të zhvendosur në atë që ushtria izraelite e quajti një zonë të zgjeruar humanitare rreth 20 kilometra larg. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkëtakohemi në edicion në orës 12. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.